Për të dalë në tregun rajonal dhe më gjerë me bimët medicinale dhe ato aromatike, fermerët e rajonit të Korçës duhet të bëjnë kujdes me trajtimin e tyre, pa përdorur plehra kimike dhe pesticide. Për doktoreshën e shkencave bujqësore Elvana Zhezha, kjo është forma e vetme që ata të jenë konkurues në treg me prodhime të një cilësie të lartë. Është një sektor me potencial jashtëzakonisht të lartë për të rritur eksportet, po sigurisht cilësia dhe standardet aq më tepër tani që ne po hym në këtë udhtimin për t'u përafruar Komitetit Evropian. Dhe standardet janë absolutisht diskutimi ditës dhe shumë i rëndësishëm. Është e rëndësishme të ndryshojmë mentalitetin, sepse tashmë nuk jemi më në fazën për të shitur sasi, jemi në fazën për të shitur cilësi dhe Shqipëria ka një potencial të jashtëzakonshëm në këtë aspekt. Ka dhe treg apo jo? Tregu gjithmonë ka qenë, por tani është në rritje dhe kërkon më shumë cilësi. Qarku i Korçës nga viti në vit ka shtuar sipërfaqet e mbjella me bim medicinale dhe aromatike. Një pjesë e fermerëve që merren me kultivimin e këtyre bimëve, edhe për shkak të rritjes së sipërfaqeve, kanë arritur të kenë partneritet në tregun evropian dhe më gjerë. E gjithë kjo ka ardhur për shkak të ruajtjes së standardeve të kultivimit të këtyre bimëve. Ka fermer të tjerë me sipërfaqe më të vogla që për shkak të mos ruajtjes së standardeve e kanë patur të vështirë të gjejnë treg. E madje kur e kanë gjetur janë detyruar të shesin me çmime të ulta.